Është jashtëzakonisht kur nuk mohet men, luftëtarët nuk guxoj unë për veti kys, do më ti ka herë ma qënë mollin, je si një moll sherre, e din. Pse? Pse dyqysh mënuesh me tu ju munu me në animu edhe e degradon mënyrën e Kosharës. Çka e bona, po? Kosharën nuk ka drejt gjithë kush me fol për Kosharën. E kanë devalvu ushtarën, luftëtarën e vërtetë. Jo, ma Elvis, tash atë kujtohet ai serb, Po mu konkretisht që i ke vra. Se unë jem shku me vra Për shembull, një rast. Jem shku me vra zullumqarin. Jo një rast. Po kom shumë raste Për shembull një. që e kom dënu. Një për shembull. Unë në shembull të tregoj një. Kush e ka vra nuk e di, po e kena ngre zhag. Kan? Serbin. Po, a? Po e kena ngre zhag. Në atë moment të e ngre zhag, o kon Qerimi edhe holandezi. Po. E kena ngre zhag, mja mor altin, o kon pyetje, aty kem pas luftime shumë të maja, edhe ata e nërë me morë, edhe aty e kom taku Naim Malokun, Naim Maloku ka qenë terrasa ku vro Abastoqi, Naim Maloku kum bisedu me ta, më ka thonë, i ka e tje, i kom tregu edhe kështu që i kom thonë, jem snajperist, jem marrë prej Amerike, prej Texas, edhe më ka thonë, ku pe din ti për snajperka, edhe më ka shu, mas 3 dite i na shku e ku mua snajperkën, Rostem Berisha më ka thonë, me gjithë Naim Malokun, më kanë thonë snajperkën mu edhe holandezi. Muzike posa do akuza të rënda këtu në emision të na kur ke qenë, me po fatmirësisht ka qenë gjallë ish kryeministri i Republikës Kosovës në atë kohë zotri Bujar Bukoshi, tash është i ndjerë, më ndjes post. Keni thonë që, do me thonë, fatkeqësia dhe e zeza e kumbit janë disa njerëz, një ndër ta edhe Bujar Bukoshi. Pse? Po, është shumë e vërtet, edhe nuk është për mu ndjerë, unë jam gëzu që dek, ma Qysh je gëzu që dek, kjo është po, e rëndë. Shumë jam gëzu, bili më mujt. A keni qenë vërën ti? Unë veç kum shkru, kum pas qef me tregu. A keni qenë vërën ti, ju, si njeri që është ish kryeministri i Republikës Kosovës? Mu nuk më vjen keq për çdo njeri që e ka keq përdor Kosovën, e ka keq përdor me gjithë ata shokët e vet. Këta janë e zeza kombit. A keni qenë vërëm ju personalisht? Ju më shkojnë në vërëm të aty në mama. Nuk marrë pjesën e njerëz që e kanë degradu Kosovën. Qysh është e mundshme? Qysh është e mundshme? Unë e kum biznes kum udhëheq në Amerikë. Kum udhëheq biznes, pa e di gjuhën mirë. Sot unë mizi jetoj. Qysh është e mundshme? A keni zot, a keni fytyra, kush jeni ju? Qysh është e mundshme shkoj unë në punë e gjoj, jo në Bagresti, ma i njoftën në Kosovë kum pas maqinat për fëmijë më kon, 15 vjeçar kum pas bagera e kamiona. Kum pas babën në Gjermani, kum pas kushtet e mia, për Amerikë e marrë dhe më kanë pru njerëz me emna. Jem 5.000 euro në ditë i kum fitu, i kum pas 10 punëtor. Ibrahim Rugova ka pas 500 euro atëherë, rrogën 500 mark, punëtor jem 1000. Qysh u bon, unë e sot mos më pas mundësi me punu as kokon. Pse? Jo. Po devalveni shitje vlerau. Unë e një shoqata e veteranëve në Pejë, thot, do i korrigjojmë veteranët e rrejshëm, do i hekim. Po, një Qysh po më një mi tutesh hek ju veteranët e rrejshëm, ku i keni shti vetë? Pa po frigohesh ti që kanë Po një veteran të rrejshëm? Unë nuk po frigohem, po unë pëndish ata njerëz se ja u kanë marrë ka 4-5 mijë mark. Ata pëndi po thonë, le të më hek në guxoft. Po unë i kum një edhe këta kur kanë dashur mi bon. Kur e murën e vjedhën këtë paret, ja vjedhën popullit, ja murën, këta e nxon ato në llogë, e thomë unë, ja nxon pritën pare. Kur i murën i lanë popullin, populli si dojke mo. Të një thanë, a bojmë diçka, për më na dosh populli, pe bojmë çdo shtëpi ka një veteran. Pse thash po doni mi bo unë, kisha me do se më besojshin atë vakt. Tha tash edhe grun ja marrë nëse o nevoja, s'guxon e më prish mu. Këtu e devalvimi ma i madhi. Kush ka thonë kështu, grunja marrë, kjo është akuzë e rëndë. Ej, nuk mund e mbron ti këta edhe me thonë unë me emën. Nuk mund e mbron, e din ai shka im ka thonë. E din edhe ata. A ka gjo më turp në botë, në botën shqiptare, po foli. Njerëz të jonë të dosh me vra vetën, unë rri me njerëz. Luftëtarin më të mirin e kanë degradu. A ka gjo ma gjuna si më morë unë pjesë me gjithë to këtu, tu i kallzu se tili farla peri del e fol për luftën. Kur e kum gjetë Dukagjinin thatë e kum gjetë. Unë im hitë Daut Haradini nuk i ka pas 15 ushtarë si kum po. Në kohën kur im hi une. Më pa mujtë mi nëzonë Daut Haradini që ata që i kanë po veteran të rrejshëm. Hu i kesh myt, e kanë lënë vetë i kanë lënë. Kur Ramush Haradini vetë ka shku në libër, thot me një më ushtarë e mit. Në Koznik ka ndena ka shku. Qysh u bo kjo? Shka u bo shoku Ramush Haradini komandant? Shka u bo kështu? Qa ka faj Albini? Albini. Mu më ka pëlqy edhe ku kem nejt në oda, ku jenë ardhë me lyp votën. Për Se? Ku jenë ardhë me lyp votën për krahën, për parti. I kum thonë. Nëse ti i hek veteranët e rrejshëm, ki me pas për krahën time. Ta, po. Ka premtu, ka thonë po. E Albin Baba që po i thonë, a Albin, Albin Baba nuk e me i thonë Albin Baba me i thonë, po e kanë bo sloganin Sukur ti që kishe me bëllajka, ky popull s'e di kon e ka baba, as kon e ka non, se me ditë kon e ka babë, unë të tregoj kon e ka babë. Ka? Gjakun tonë të lirisë. Gjaku jonë i lirisë është baba. Gjaku që ky gjaki se e ka derdhë baba i jonë. Ky është, ky është hija e atdheut. Ky roje e atdheut, gjaku i tina. Unë për hir gjaku tina, qona, se unë e kom pshty gjak për këtë vend. Po jo sikur ky që është i plagosën e shumë tjerë. Ata, a ka gjo ma po. gjuna? Po. A ka gjo ma gjuna? 20.000 veteran të rrejshëm janë. Ata... E, vi invalid të rrejshëm. Po. 20.000 invalid të rrejshëm. A ka dhe dëshmorë se keni A thonë ka që gjo ma turp në A ka botë? dhe dëshmorë se keni thonë në Po, emrin? ka. Shumë bili, me mija. Dëshmorë të rrejshëm? Po, Një rast me me përmend? Wow, 100 raste t'i përmeni. 100 raste. Dëshmor të rrejshëm, invalid të rrejshëm, me mija. Të një u kanë bo ligjin këta, komandantat. Gjithmonë jo krejt. Komandantat ja u kanë bo ligjin Po se kush janë... komandantat, kush? Wow, nal bre. Komandantat ja u kanë bo ligjin si të kanë drejt ata me zhvat, me zhvat fundin e Republikës Kosovës. Ata nuk e dojnë atë dhemë. Sa e ka bo ligjin për invalidin me pas drejt me punu, a veterani që është i shnosh mos me pas drejt me punu. Kjo është, pse, kanë bo, e kanë degradu, e kanë prish, çdo gjo. Unë nuk di që kanë moral ata, unë s'di pse, pse jetojnë. A u kupton, e kanë zbe, kjo turp për ata me nashti mua këto, unë nuk ka, veç një. Mos po pjeskate shumë edhe Jo, s'ka problem, veç ti jap me hapësirë Nuk me ka, nuk ka ma të mirë në Kosovë, nuk ka luftëtar ma të mirë. Harro kush, nuk guxo kush më thonë se e kam emrin Musa Smajli, ky e ka emrin e vet. Nuk ka ma të mirë, na kem dhënë maksimumin. Nuk ka pas mundësi të dëgjonë, më pakoni dekun, ishte krenaria me e madhe janë bosi, thot Fehmi Lladrovci. Po s'kom dek, se s'kom pas fat. Krenari ma të madhe se me luftu, se kur unë e kynë, në koshare, se kem kursy maksimumin, e kom lonë familjen, e kom lonë pasuninë e krejt. Sot jem pa punë, po jem krenar. Nuk jem ka thonë unë me majtë mu me dikush. Po më më lonë veç t'jetoj. Po une jem krenar se kom një familje shnosh, jem të nxjerr dy doktor. Në familje teme. Bravo. Të bëj kole. Komandanti. Komandant Kubra, a ndjeni i tradhtuar nga shokët e Kosharës? Në luftë dhe pas luftës. Nga ushtarët e vërtet, si kur që është Musa sonte këtu me mue.